Allahu është më i afërt se çdo gjë. Ai e dëgjon çdo thënie. Sheh çdo vepër dhe e di çfarë fsheh zemra jote. Kur të ndihesh i vetëm, kujto. Ai është me ty. Besimi në të është forca jote.